Parlamenti i Krimit, PD ngre banderolën mbi policët. Edhe pse sot opozita nuk organizoi protesta, ndërkohë që vjojnë punimet në seancën parlamentare, vlen të theksohet fakti që sërisht nuk ka qëndruar pasive. Pasi të rinjtë forumit rinor të Partisë Demokratike, vendosën pankarta me mesazhe thumbuese, te godina e parlamentit. Një tjetër aksion është ndërmarrë për t'i dhënë një mesazh mazhorancës. Një banderol me mesazhin Parlamenti i Krimit është ngritur përpara godinës, ndërsa brenda janë deputetët e rinj dhe ata të mazhorancës. Thank you.